Përshëndetje për krejt juve. Tash është mëngjes, ora është 10. Unë kesh të njom za piva një kafe. E që tash për shkaj për marë mamin, se kemi me dalë me bo shopping. Më keni pyt shumë shpesh se që është një dite jona kur dalë me bo pazar. E na jemi të bugati për pushime. Edhe po dalim pi marim do sene kështot esenciale që ka na duhen për pushim, shkepe marë mamin edhe shihemi tek dyqanët. Masive që jemi tu pritë në semafor, për shfrytëzojmë rastin pak me fol rreth sa javlen me bunë është ta shpesh shopping, sa javlen shpesh me ble tesha të reja, këpuca të reja, qanta e krejt ato produkte. Edhe unë e besoj jam deri vonë, si krejt femna tjera që nështë shumë shpesh në ndodh me ble sene që realisht nuk është që na duhem, por thjesht na pëlqejnë nështë që shdo për në dyqan, edhe na mesin që aty ndollap të palume dhe nuk është që shfrytëzojna shumë, po kovit fundit këgja jëm vedisu, edhe nuk është që pëmarë sene nështë ta që e di sak që nuk mëj me shfrytëzu. Mundona me marë për shembol ato produkte që mëj me bo kombinime ma shumë, që ka mëj me thonë është që mbjen ma shumë e bli sene të përdiqme, normalisht që edhe ato elegantët na duhem, po të përdiqme edhe mundona so ma shumë sportive, se një vetën shumë rahat, edhe ato do me thonë hinë ma shumë në listën tem të përzgjedhjeve që kam qef me indru ma shpesh. Për ndryshe, është mirë me gjithë produkte në shta që na krymë punë ma shumë, mujna me kombinu ma shpesh, edhe mësë me konë është ta me shumë dizajne, për idejnë që kur është diqka me shumë dizajne ose shumë enë si vjetë, vitin tjetër dyqysh je pak skeptika me vesha jo, po ka një herë, normal që du të me bo për jashtime, se ki qef në shtavish 2-3 herë me vesh që atë sen, thjesht për qef, po në mundona me i gjithë senë që me i kombinu ma shpesh edhe me i shvizu so ma shumë. Unë që ka preferoj në shta për këto dite verës, që rë ma të nxeta dhe ma me ngjyra dyqysh, këm qef me pas veshje me ma shumë ngjyra, me ndallim prej sezonës në 7 vjeshtës edhe dimrit, që në që shlekoj me pas ngjyra ma të mbëllta, e zeze, kafe, këto ngjyra të dhejot, po verës këm qef me përdor shumë ngjyra, majica, ose fustana, ose pantolat e bardha, ose diqka, se qka është e mira që sot nuk ka kur farë, jo që nuk ka mod ose stil, se ta ma puna gjithmonë një trendet e reja, por që qka do që vesh, qka do që kombinën, mjafton më do bukur edhe nuk ka nështë anë në i farë regulli. Unë irë dhe të Banesa, po e pres mamin. Kër kemi bo, së najherë biseda, këmë rritë nështë adhe me shoqët, me femra në përgjithësi, është një farë ankese nështë ajo përprishën të isha shumë shpejt. Unë menoj nështë ta qysh e menagja jone, është që teshat mësë me ula shumë shpesh. Normalisht dalën edhe tesha prej teshës, dalën materiali prej materialit, po jenë disa produkte në shtatë që të pakten minimumi 2-3 herë mund është me përdor, kur e ke përdor normalisht veçte. Se une personalisht për vetën indroj shumë shpesh. Jo që indroj teshat me gresëm, po i veshim teshat e njejta, pasi që jetojmë bashk edhe jemi me një dhomë, edhe shumë rollë ndodhë nështë ta me bletë diqka që më bënë veç mu, se grisa me bletë diqka që i bënë veç asaj. Mënojmë gjithmonë me gjithë një farë numri si në mes, o do që jemi gati një ta mos, po konstrukti jam me të grisës dalën edhe disa sene nuk është që mujna mi vesh një ti numër, po mundohemi me gjithë atë model nështë ta që na rënd të dyave, ose që na bënd të dyave. Edhe une që kështu të diskutu për mirëmbajtjen e produkteve, unë mundona që mësë me i la shumë shpesh, për shambull farmerkat, nuk është që preferot me u la edhe shumë shpesh, do me thonë masë cilës veshje, se normalisht që sa do kualitet me konë ose sa do me konë produkti mirë, uje, detergjenta të ndryshëm kanë me dëmtu teshën, edhe për ato, po normalisht,
këtu nuk hinë në shta majicat ose sanat që në mathulla që përdorën verës, përshka këtë temperaturave të larta, trupi djeshtësitët edhe normalisht që aja o veshe do të me u pastru, po mundona me bu një farë menagjimi që mës me u me mirëmbajt atë teshë edhe me shvizu so ma shumë. Se më do këtë shumë gjëna në shta me vesh vetëm një sezon edhe me përfundu në shta të e hek, mës me shfrytëzu mu, pse se është që ajo ideja në shta jo më ka bu pak bajat, po prap mendoj që gjithani qika ti kemi një farë disa tesha që edhe nuk e shfrytëzojna, po edhe na dhimën mi hek. O në ato ku vetë fundit në stop i heke, se e kumpo që nëse se ke shfrytëzu dhe rishtash, asë shtash se shfrytëzan. Përshëndetje, shurë. O, përshëndetje. Mojë më së më befaso kështu. Po në shpe pinguci, ka njerë dhe kërës po du me bollok, vishë pja u qësë telefoni për para. Po dhe për vjeti, po të gati në reqet na që shpo qëllujmë. Jem drejtë shumë jo që veç. Komë në syzati, ko fenirat. Po në buna një farë prezantimit shkurt, ka lëzova që njemi të bo gati për pushime, edhe po dalim i bledo sene pak që kemi nevoj. Amam? A po mi blen ti mu sot, a o në ty? Vallaj, njëherë, ti blen di qka, po hella ka të më shpi njëherë, se në bëva që kena harru qka kim, se si e nga kon vjetë heq. Po bre, pa e ke po kur del në për dyqani, di që zdoshte, zdoshte, pa të kop, di qka përdore, së pun. Di qka mi afton pak, vec di qka me thonë që hajtë. Në fresku. Po pak, në fresku. Shihemi atje. Mam, qa jetë të dy komentalisht, pikina. Vallaj, në gjithë shë. Foro me cito i brëhu. Po, ja, asë një anë ankore, po pojë. Këqiru më po, dhe që ka. Provova shta farmirka, po më doken shumë të shkurt. Se pas kanë modelin interesant, po doken si mineq. Po, këta nuk besoj që më ime i shfrytësu. Po provoj që ka tjetër. Mam, te more për vete, ja? E pina. A në pina kofë, ta një dalë në përvejte. Me këshyrë. Mamë, boftë mirë. Falimderit edhe ti boftë mirë. Falimderit. Vojdem pak me marë energji. E jo, jo se pat dhe diqka ti pa dihova, të me dhe diqka me dalë me fukë. Po në kërëm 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 vukër, po më do këti më kërëm shumë e keqe për me dalë me blesane. Jo, e keqe, po e në gjithë. Bile më ditohet një rast e në Zvicër, një po shprejtën ba, një këtë fatika. Edhe unë gjodhe më këshyre, duke të ta. A për në vjen që to tash hajtë bërë pushon njerë, tash të bërë këtë dhe, tash hajtë qyru masani. Unë edhe jam më të duke qyru, ku është e në gjiso, ku është tash të hujgj me një karrike dhe isë për qohët për janë qyru. Më i shka ki, por më karon me. Ata shka për patika e kia? Hajde, parë se për të bleja, bleja, parë. Edhe, di shka për patika e gonë, kafta, të spritit. Jo, tash nuk jem që ashtu. Ja, tash si e që ashtu. Pak, ma pak. Ka vetë mua, pa më patë bleja, di shka vetë, mua nuk moj. A një mirë bëllë ka vetë? Jo, ka vetë, pa më të nga qëtë në osha vetë. Shkona që tash mi ble, mi gjithë, do sandale për plazh edhe për verës, për për ditën, për që mujna mi vesh, mi modh, ose për promje, shumë që për mujna me kombinu, ma që shiknej. Të ke marrë për plazh? Qëto? Shumë krejta të banë, krejta të banë. Ani pravoj, që tash? Që këtë për të shpatë, për ka në mëri vërë, në mërë që ka të ma që të marrë. Po t'i këqeri pa i të përderë. I mora do sene qëto, se kam nevoj shumë për pantolat bardhë, edhe qëto sandalet e bardhë, shoj që shto më rrinë. Gjitha qëto sandalet edhe qëta farmirka. Po harrova me bo video të i përbukur për rrinë, si të shkojnë shpe, i veshë edhe shenë edhe jo sa mirë po doken. Mami i lypi farmirka të të mitë. Pantollat i gjeta i morra, tash për provoj disa prej majicave kështu të përditshme që kom duhet me bo kombinime me pjesën poshtë, tisha me ratë që shparin edhe vendosi se gati marrim.
që kështë e para. Majicë tjeshtë, unë është edhe me trenirë kam i vesh, edhe me farmirëka, edhe me helankë. Për mdo këtë, okej. Okay. I këshyre me dhe tjera. Dyta që kjo, po, e cë për më rëka mirë, të ndraj ma shvejt. Tjetra që kjo, edhe kjo rëka shumë i bukur, edhe për rëka mirë për mdo këtë. Edhe këto me të që kam është me kombinu, kështë që edhe qëto e marë. Të fundit e mora me përvuqët si gjaket e farmirëkës, edhe që kam me konstruktin tem për mdo këtë që nuk për rënë mirë. Qyri të më shumë e gjithë një model tjetër, po që kjo së më bërë. Edhe që kema isë atë që më zunë i bile. Na përsët kretëm që ka e fatëm njetë, në ka dhe shderi market me marë, në që ka më hëmbër, se zbi ajo ndodhë dhe juve më lotë tepër, për të deli me bre sane. Mami të thashtë të shkon kërë, kretëm o suhen, edhe gjithë që ka ke kjo për sëtë. Shemi shumë shpej në vodë atje.